Look at you, look at me. I don't know who to be, mother. Is it wrong? Is it right? Be a thief in the night. Like you, my child, slightly insecure. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Mirjam Cani. Për të parë më shumë video nga The Voice Kids, klikoni mbi linkun këtu dhe mos harroni të regjistroheni në kanalin tonë.